Më shkruan Armendi, akoma pa filluar emisioni, më shkruan haha, ndërkohë që në mëngjes jemi bashk. Prandaj është e rëndësishme që njerëzit e punës t'i keni njerëz që i keni xhan se kohët e fundit, duke qenë se jemi përfshirë shumë në atë çfarë bëjmë të gjithë ne, jo vetëm unë, rrim më shumë me kolegët sesa me njerëzit e shtëpisë, ëh, kjo është shumë e vërtetë. Prandaj është e rëndësishme që të shijojnë edhe ato thashë themet që mund të bësh kur pi kafe në mëngjesit. Dhe me njëri që përkatësisht jam pothuajse gjithë ditës, edhe kur nuk jam në punë më shkruan, më fillon emisioni dhe mesazhi që unë marrësh ha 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 nga Armendi. Me siguri kam thënë ndonjë gjë për të qeshur se bëj edhe batuta kështu të paktën në WhatsApp. Mirë se erdhët në Fanday, zyrtarisht ju japim një përshëndetje të ngrohtë, edhe pse nuk është se kemi shumë nevojë për përshëndetje të ngrohta, se mjafton të përmendësh fjalë që në thelb kanë temperatura të larta dhe nuk është fare ide e mirë se i kemi tani më temperaturat shumë të larta, mjafton të hapim derën këtu të studios apo derën e televizionit apo ju dritare në zyrë ku jeni etj etj. Kështu që gjeni mënyrë alternative për të freskuar dhe një mënyrë që ne e propozojmë është kjo freskia që sjell Fanday me informacione shumë të këndshme, me lajme interesante ku në thelb kanë personazhet më të preferuar dhe më të përfolur të momentit, kështu që është gjithmonë këndshëm të bëjmë një dozë interesante tash e themesh, apo edhe me muzikë të mirë. Se unë mendoj që për çdo target group dhe për çfarëdo lloj profesioni, muzika është gjithmonë aty dhe ka gjithmonë hapësirë për muzikë. Domethënë edhe kur ti je më vërtet shumë i lumtur, ekziston një lloj muzike që të bën të kërcesh sipër divanit, po edhe kur je super i mërzitur apo gjërat nuk kanë shkuar ashtu siç ti don, se ka edhe ditë me shi edhe me diell. Pastaj nëse nuk ka ditë me shi, ne nuk e dim kuptimin dhe vlerën e ditëve me diell, kështu që janë të pranueshme të dyja gjendjet. Po edhe në këtë rast ka muzikë adapte, kështu që sot do të kemi edhe nga këto këngët që të bëjnë të ndihesh disi sensitiv dhe nga ato këngët që të bëjnë të humbasësh kontrollin për këdo që po na ndjek. Kështu që ftesa është e hapur për të qëndruar 2 orë së bashku, in edhe për të bërë qef. Ky emision bëhet vetëm për qefin ton, për të shkëputur pak nga përditshmëria dhe për të shkuar tej edhe me muzikë, edhe me informacione, edhe me inserte ku nga hera flasim edhe për mod, duke qenë se po merr gjithmonë më shumë vëmendjen tonë dhe një pjesë të mirë të gigabajtëve që fitojmë nga Youth, nga Vodafone Albania, nga një shëtitje thjesht që ti mund të bësh në Youth App, në aplikacionin më cool dhe interesant për të rinj, ti me një share and win, me një shpërndarje të kodit tënd personal, mund të fitosh deri në 199 gigabajt. Dhe këto gigabajt pastaj një pjesë të mirë të tyre i përdorim, i mbarojmë duke u marrë me rrjetet sociale, a duke lexuar për moda, a duke kopjuar veshje që janë edhe të bukura edhe të freskëta për këtë periudhë të nxehtë, apo duke na parë edhe duke marrë informacionet që postohen në rrjetet tona sociale, në TV Albania, në Facebook, në Instagram, në Twitter, në kanalin tonë YouTube dhe në websajtin tv.al. Kështu që gjithashtu ftesa është e hapur që të bëheni pjesë e jona. Ekziston edhe një mënyrë tjetër alternativë për të komunikuar bashkë në botën virtuale të famshme shumë, që është ajo e inlife.al, kështu që aty punohet shumë me dashuri dhe unë kam shumë besim tek target grupi i Fanday, që janë njerëz që në thelb kanë gjërat që bëjnë me dashuri, janë vetëm këto ato që funksionojnë, kështu që kam përshtypjen që do ta merrni energjinë dhe ndjesinë, se unë besoj ndër të tjera edhe te energjia. Nëse bëni një vizitë në inlife.al do kuptoni që aty me vërtet punohet me shumë dashuri dhe pastaj lumturia, dashuria janë gjithse, kështu që pse të mos e përcjellim këtë te njëri tjetri. Gëzuar njëherë kush feston sot. Përpos dhuratës që keni shpresuar të merrni, unë shpresoj shumë të keni marrë urimin që keni dashur të merrni, edhe sot jeni kështu më të përgëdhelur edhe ditës, edhe të merrni urime dhe dashuri pafund. Sigurisht janë të shumtë edhe personazhet e famshëm që festojnë ditëlindjen. Për shembull, prej vitesh tani më Getinjo dhe Mozik janë bërë shumë të famshëm, dy çuna që e nisën nga zero, bëjnë muzikë hip-hop, janë shumë popullor edhe të njohur në Shqipëri edhe më gjerë madje. Getinjo ka festuar ditëlindjen sot, edhe mes shumurime që ka marrë ai më i rëndësishmi që ka marrë më shumë like edhe është komentuar ka qenë i vllajt të tij, ne e shohim është një foto që ka postuar Mozik teksa i shkruan urime ditëlindje vllai im i vetmi dhe i vërtetë.
Zoti na dhënë shëndet e sukses së bashku, dhe më thënë ka fut dhe vetëm, paka shumë në urimin e ditëlindjes së vllajt. Nga në tjetër, një personaj shumë i njohur dhe i komentuar dhe pse ai preferon të jetë shumë low profile se u takon rrjeteve sociale se nuk e gjejmë në Instagram dhe askund tjetër, është Ledion Liço, edhe bashkëshortja e tij Sara e ka uruar një mënyrë tepër interesante duke bërë me dije kështu dhe gjininë e fëmijës, me sa duket Sara është në pritje të një bebushi çun. Do të bëj një tjetër çun, edhe kështu çifti bëhet me dy djem, edhe shumë e kanë uruar, madje Lori ka hapur dhe një account në Instagram ku nata e si, dhe fotot që ka postuar janë foto me Lorin, një foto e Lorit dhe tjerë tjerë, por kam përshtypjen që kjo është në kuadrin e shakas që bëjnë me njëri tjetrin. Sigurisht që Sara e ka bërë një dedikim të ndjerë dhe shumë të bukur që na bëri të gjithëve të dashurohemi, edhe ju që jeni të lidhur, mos e shihni se do merrni telefon të dashurin, do i thoni po tip se më thua mua kështu fjalësh, apo ma bëj shpejt një urim të tillë, një dedikim të tillë në Instagram. Një ndër vajzat më të bukura shqiptare, e cila së fundmi është bërë goxha popullore të paktën këtu në Shqipëri, se është modele kryesore në videoklipin Rio de Janeiro të Led Rivulës, ku gjithashtu duket shumë bukur. Lorena Aliti në fakt ka nënshkruar një sër kontratash të rëndësishme edhe në Amerikë si modele. Është super e bukur, nuk kemi çfarë të themi. Feston ditëlindjen, kështu që gëzuar edhe për të. Do të flasim për shumë gjëra sot në Funday. E vetë një zgjidhje që keni është të uleni në kostumin më të rehatshëm që keni në shtëpi, lëreni pas dore punët as gjë tjetër të paktën për 2 orë, merrni ujë për të hidratuar apo ndonjë pije freskuese që mund t'ju gjendet aty apo ndonjë lëng frutash me çikakull etj etj, dhe ndiqni Funday. E nisi me një ndër artistët më të talentuar të kësaj epoke, është Justin Timberlake, që nuk ka qoftë edhe një produksion ku ka gabuar apo kritikët nuk e kanë cilësuar si një arritje muzikore. Can't Stop the Feeling do të vi tani dhe ne filluam. Ky është momenti i të gjitha motrave që bëjnë dedikime për motrat e tyre në Instagram. Nuk është rasti im, para më kanë bërë kështu dedikime, po shpresoj që ta ndjekin këtë episod edhe të reflektojnë një çik të më bëjnë ndonjë dedikim në Instagram, se kush t'i ka qeftuar për gëdhëlet, ëh? Të gjithë kemi qeftuar për gëdhëlet. Çdo njeri është gjithmonë i lumtur kur përgëdhëlet në një mënyrë apo në mënyrë tjetër. Dhe mua më doli një fije kështu komplet jashtë orbite, ama no Gersi më shpëtoi jetën, mos më fokuso këtë, se më keq se ngjan. Nuk ka për të ngjarë, ja. Janë këto kapse që dalin pastaj. Sabina! Okej. Okay. E sistemova më? Okej. Okay. Më mirë, më mirë se ç'ishte të paktën. Tani, Dua Lipa është motra e super krenare e momentit që ka bërë një dedikim për motrën e saj Irina, e cila ka filluar seriozisht fare ta ndjekë modelingun, është bërë pjesë një fushate të rëndësishme tani më. Mund ta shihni fare mirë në Instagramin e saj se ka postuar video, foto etj etj dhe më bukur akoma Vogue, që është një revistë ku në bazë ka modën dhe është tempulli i modës, ka shkruar për Rinën, sigurisht që e ka etiketuar dhe si motra e Dua Lipës, po ka folur me superlativa dhe kjo e ka bërë Duan akoma dhe më shumë krenare, që sigurisht i jep një suport të madh motrës së saj, ka bërë një dedikim në Instagram për motrën e tjerë e tjerë dhe ne sigurisht i bëm një like, po me zemër të madhe, domethënë mund të kemi bërë dhe një like nga që e kemi shtupur aq shumë me idenë që wow, kjo meriton një super like dhe jemi shumë të lumtur se është këndshëm që bota të njohë anën më të mirë të shqiptarëve. Loredana është një ndër personazhet më të komentuar. Në një kohë ku ne çfarë nuk presim nga Loredana, në një kohë ku presim ç'po ndodh me situatën e saj edhe me Petrën, e cila e ka akuzuar për mashtrim dhe vjedhje parash, Loredana bën këngën për qefin e saj. Iku kënga Labirint, tani ndron edhe pamje dhe mezi e njohëm që ishte Loredana. Jam thoni, nëse e dalloni ju, unë ju them bravo, po unë mezi e kam dalluar dhe kjo nuk ndodhi si -2 dhe nuk shoh. Po ndodhi nga ndryshimi, se kishim parë ndonjëherë me kështu kaçurela, po me ato qukat në fytyrë etj etj. Gjithsesi, ja kemi bërë dhe Loredanës një like, madje nga Instagrami inlive.al mund ta gjeni atë like që mund t'i kemi bërë. Një foto e bukur që na ka inspiruar dhe pëlqyer shumë ishte ajo e Beberexhës. Në fakt Beberexha, unë mendoj që duke pasqyruar këtë situatën e rënd që po kalon me këto ngacmimet e gjendjes së saj shpirtërore, po frymëzon shumë njerëz dhe kështu apo këtë që them unë e kanë thënë me mira në komente në Instagramin e saj. Asnjëri nga ne, po asnjëri nga ne nuk do të postonte një foto të tillë. Okej, okay, unë jo njëherë, do më thëse ne vdesim të dalim të profili që rrimë më mirë, ditën ku kemi veshur rrobat më të mira, po merë pare syrë që bëjmë 10 foto për të postuar një, po në i filtrë, në një efekt këshu do ja vendosim asaj fotos, po në i description të mirë menduar, nërgo kjo është një foto e shkrepur nga paparaci, edhe Beberexha shkur dhe shqiptat që e urej këtë foto nuk më përqen fare,
Po arsyeja pse e kam postuar është se është e vërtetë, kështu që le të postojmë sa më shumë gjëra të vërteta, që të përqafojmë të vërtetësinë dhe të jemi larg gënjeshtrave të realitetit të virtualitetit që ekziston rrjetet sociale. Edhe Beberiçës ja bëm një like, që ta dini. Eleni Furera do të jetë e fundit për cilën do flasim. Një ndër çështjet që do flitet gjithmonë është ajo situata e origjinës. Edhe një herë më shumë e ka deklaruar bërtitur dhe thënë që po njerëz un kam gënjur shumë herë për origjinën time, e kam bërë për të mos rënë pre e bullizmit. Ama kësaj herë thotë që kisha frikë se nëse pranoja që kam origjinë shqiptare do të bëhesha viktim bullizmi. Dhe në një farë mënyrë kariera ime do shkatërrohet, thotë Eleni Furera. Tani jam shumë mirë dhe e them super hapur pa problem. Duhet që të gjithë të mos gjykojnë në bazë të origjinës së dikujt. Në fakt, unë mendoj, sigurisht që i bashkojmë mendimit të Eleni Furerës, po njerëz të mirë dhe të bukur. Unë mendoj që nuk mund ta gjykojmë dikën për diçka që s'e ka zgjedhur vet, qoftë emri, origjina, gjëra që ne nuk i zgjedhim vet. Ti mund ta gjykosh një person kur ai e bën vet zgjedhjen, jo kur për gjëra që realisht ne nuk është se i kemi zgjedhur vet. Edhe kam përshtypjen se kam folur shumë bukur tani, do të shkojmë tek Eleni Furera me fuego. Wow, sa e famshme ka qenë kënga në kohën kur u lançua dhe njerëzit ishin kështu në më dyshje. A ishte një këngë që krijonte stres dhe panik? A ishte një këngë që njerëzit po e dashuronin? Dhe duke e dëgjuar kaq shumë masivisht, do t'i që përfunduam të fiksoheshim me Albatros edhe me të drejtë se ka qenë një produksion shumë ndryshe nga rryma dhe kam shumë që këto gjëra ndryshe nuk shpëtojnë pa u vënë re apo pa u dashur edhe preferuar. Mirë, se që kam gjë të përgatitur sot për të folur, përveç flokëve të mi që nuk qega në Terezi dhe nuk besoj dhe jenë në Terezi deri në fund të emisionit. Tani, do të shkrim të komentet tuaja në Facebook, në rrjetet sociale, se imagjinoj një njeri që e përmënd Facebook, që jam unë, që e përmënd gjithë kohës, dhe jam njeri që nuk kam Facebook dhe nuk kam patur ndonjëherë, dhe imagjinoj sa kontroversër situata. Ju ka ndodhur ndonjëherë të çoni në mëngjes, me apo pa dëshirë të shihni veten në pasqyrë, po edhe në një moment të caktuar të ditës, thjesht kur ti nuk e ke programuar se kur e ke ndërmend të shkosh të shohësh veten në pasqyrë, impostohesh edhe të pëlqen. Po kur e sheh pa dashje, qoftë duke kaluar në rrugë dhe janë ato xhamat si pasqyrë apo kudo tjetër, këtu na intereson të dim se ç'mendoni kur krejt papritur shihni veten tuaj në pasqyrë. Ndodhënjësh thoni po kush është kjo sa yll apo ndoshta thoni të kundërtën apo trembeni, unë varet në çfarë momenti mund ta shoh. Nuk besoj që në mëngjes do të pëlqente vetja para pasqyrës të drejtën. Prandaj evitoj shumë dhe nuk kam qef ta shoh se nuk di se në çfarë lloj orbitash mund t'i kem flokët. Tani shohim disa nga komentet edhe përgjigjet shumë interesante që kanë ardhur nga të gjithë fan lover që nuk përtojmë fare të shkruajnë. Jona thotë që duhet të jem gjithmonë shumë e mirë dhe të mos i paraqyjoj të tjerët. Ky është mendimi që më vjen kur shoh në pasqyrë. Hy, bravo Jona, sa thelli mendon. Ndërsa Gena thot, qa shëmtire. Gena, nëse ndihesh mirë të them që edhe unë e mendoj këtë kur e shoh veten në mëngjes. Se Adi thot, sa cute. Okej, okay, e pëlqen vetja. Florida thot, sa e shëmtuar që jam. Kam përshtypjen se edhe Florida e shoh në mëngjes. Adelaida thot, sa e bukur që jam, them kur shoh veten në pasqyrë. Po dhe kjo është e mirë se rrit stimulin e vetes. Kristian thot, sa i bukur që je. Po sa shumë pas kemi ato që pëlqen veten. Marinela thot, e shoh veten në pasqyrë dhe them, po si jam dhaj që keqe. Ndërsa Laitinaj thot, si e ka që mirë o zot, vetë vestimi në kulm thot. Gerda thot, sa e bukur jam. Ndërsa Eriola thot, sa e shëndosh. Eriola mos u mërzit se kam shtypjen në këtë periudhë ku jemi gati për të shkuar në plazh. Të gjithë kështu themi sa e shëndosh. Janë dy momente ku themi sa e shëndosh kur e shohim veten në pasqyrë. Një është kur ka ikë viti i ri dhe ne kemi tepruar shumë me baklavane dhe me ëmbëlsira që mund kemi bërë dhe me gjelin e detit. Dhe dy është para sezonit të verës ku shohim këto modelet me një trup o zot në Instagram dhe do themi bo sa e shëndosh jam. Po mendoj se secili e ka shkëndijen dikun tjetër dhe jo tek trupi, kështu që përpiqemi të gjeni pikën tuaj të fortë, jo domosdoshmërisht duhet jetë një trup modeli apo modelje. Ne do të shkojmë tani tek një këngë e cila gjithashtu flet për të ndjerit mirë me vetveten, edhe të zbulosh atë thembër në akili që mban ti si personalitet, dhe pastaj shkëlqimi të depërtoj dhe tek tjerët. Është një bashkëpunim i papritur aso kohë me This Will I Am që ka funksionuar edhe si protagonist apo si producent i kësaj kënge, i cili ftoi Miley Cyrus, Wiz Khalifa dhe French Montana. Është Feeling Myself. Okej, okay, ky është momenti ku
rriten temperaturat, edhe pse mund mos ju pëlqejë, unë thash që çdo gjë që mund përmendim me temperaturë në thelb nuk do të na pëlqejë, na duket sikur kemi vap sapo e përmendim, se në thelb çdo gjë është psikologjike. Po ne kemi qejf shumë që të rrisin temperaturat me muzikën e fundit që vjen, edhe se I sistemuam flokët tani dhe ja lejon vetes një 2-3 kështu plane afër sa për të rrethë komplet përmendje. Tani është një vajzë e cila në fakt ka marrë pjesë në një kompeticion muzikor. Nuk jam e sigurt nëse ishte në Amerikë apo në Britani, po ma falni nëse gaboj se s'kam kufje që të më spionojnë për informacionet e sakta. Gjithsesi me lindën më shumë ti sesa për le të themi arritjet në muzikë që bëri jashtë, ne kemi njohur si një vajzë patrime, po që nuk e vriste mendjen edhe teksa përdorte ndonjë tekst kështu më shumë eksplicit se ç'duhet në këngë, apo teksa bënte diss dhe filloi ajo lufta e famshme midis gocave që bënin muzikë hip hop, të cilat kundërshtonin njëra tjetrën nëpër këngë. Në fakt edhe hip hopi kështu është, ka një gjuhë të egër, rrugë ku një këngëtar apo një tjetër, një reper apo një tjetër I bëjnë disse edhe synojnë të jenë më I mirë e tjerë tjerë, më I shtrejtë e tjerë tjerë. Kështu ka bërë Melinda, Tajna apo Rina që janë më të përfolura të ditëve të fundit dhe për vetë faktin se krijuan një lloj tjetër në industrinë e muzikës në Shqipëri, ishin goca që bënin muzikë hip hop edhe u krijua një situatë që për ne mirë bën se më shumë për të folur, më shumë lajme, më shumë klikime etj etj. Melinda në fakt nuk ka pushuar në produksione muzikore që me sa duket pëlqehen. Kësaj herë ka bërë një zgjedhje shumë interesante. Pika pika është titulli I këngës, edhe është I fundit produksion nga Melinda Ademi. Por detaj interesant I gjithë këngës, sigurisht që qëndron brenda të njëjtit zhanër që ajo ka sel deri më tani, ka po të njëjtin stil, ka dha të duken sa ekstravagante në klip etj etj që ju do t'i shihni vet. Po gjetja që ka bërë, që ka marrë në Kosovë, ekzistojnë stupcat që bëjnë kështu humor, edhe janë shumë të suksesshëm dhe të dashur dhe shumë popullor. Një ndër personazhet e stupcat ajo e ka marrë pjesë të klipit, çka e ka bërë këngën edhe më të pëlqyer dhe I ka dhënë një konotacion më komik me prezencën që ka në klip. Për këtë dhe për shumë arsye njerëzit e kanë pëlqyer dhe kanë parë më shumë se një herë. Ne do ta prezantojmë tani për herë të parë, është e nxehta e ditës. Ja, sa ta këndoj pak këngën, pastaj filloj, kështë është momenti ku ndihem si këngëtare, okej. E që bëhet anë nga Hollywoodi, një shëtitje të vogël do bëjmë tani me lajme interesante, ndërko nëse do një të dedikoni më shumë kohë Hollywoodi dhe ngjarjeve, andej jeni krejt të lirë të aboni, edhe gjithashtu po kaj që thjesht, me një vizitë të shkurtër në një live pikal për shumë, dhe ju vjen vetë Donald Trump aty, Rihanna, Kim Kardashian, e të gjithë për I keni aty, një komunitet I lezetshëm. Konkretisht, nga ka habitur fare Donald Trump, edhe është për mua personalisht, që zgjohem me mendime të çuditshme ndonjëherë, është shumë irrituese dhe acaruese deri në një pikë, se në Sudan po vriten njerëz pafund, po përdunohen femra pafund, po hidhen trupat e tyre si kukulla në luminin, dhe Donald Trump apo çdo person që është në krye të një shteti që ka forcë të tillë, rridhi I bën like në Twitter Rihanës në një postim ku e quajnë mbretërerë. Dhe kjo është domethënë është me vërtet fatale se ne bëhemi një dhe bashkë për çështje më qesharake dhe mos bëhemi për një vend I cili është në luftë po vritë njerëz pafund për arsye absolutisht qesharake. Kështu që Donald Trump vazhdon ta ketë në Terezi dhe në listën e artistëve që nuk janë dakord me të, kam përshtypjen që jam edhe unë, po nuk është se do më dëgjoj, sikur nuk po dëgjon gjysmën e Amerikës, nuk do më dëgjoj as mua. Kjo është shumë po shumë e sigurt. Me sa duket që nga fansi Rihanës, por ne dim që Rihanna nuk është fare mbështetëse e Donald Trump dhe e ka treguar shpeshherë me postimet e saj në Twitter apo edhe në Instagram. Vazhdojmë të flasim për atë ndarjen e shekullit që e kemi vuajtur edhe ne, madje hoqëm dhe bukën nga dieta, e umërzitëm e nuk hanim na iku dhe oreksi se u nda Irina Shayk dhe Bradley Cooper. Burimet e afërta tregojnë që ato kalojnë kohë me njëri tjetrin dhe çdo gjë e bëjnë për lirë të fëmijës, siç e tham kanë 4 vite së bashku dhe kanë një vajzë 2 vjeç Lea, që është shumë e bukur për hir të vërtetës, tani me ato prindër të bukur domosdoshmë do dilte e bukur. Çifti janë fotografuar në fakt dhe po shpendojnë kohë me njëri tjetrin sepse duan që vajzat të ketë një jetë normale edhe duan që të vazhdojnë ta bëjnë rolin e dy prindërve të mrekullueshëm. Pak ditë më parë Instagrami ngriu një moment.
Të gjithë ishim wow si ndodhi kjo. Selena Gomez fshiu të fundit foto që kishte me Justin Bieber, dhe kjo është një ndër historitë më të famshme të dashurisë që do flitet dhe do flitet. Domethënë, nëse dikur ekzistonte Romeo dhe Juliet, tani ekziston Selena Gomez edhe Justin Bieber për nga popullariteti flas. Ajo fshiu foton e fundit nga Justin, që kishte ku e uronte për ditëlindjen në kohën e shkurtër kur ishin sërish bashk, edhe burimet e afërta kanë treguar që e fshiu vetëm për një arsye, se nuk don që Jelena, që quhen fansa që duan Selena dhe Justin bashk, nuk don që ato të fokusohen akoma te kjo çështje, nuk don t'i bëj keq as vetes, as fansave, po as raporti të ri që ka krijuar dhe ndërtuar, që me sa duket është shumë serioz, Justin Bieber me modelen Hailey Baldwin, të cilët tani më janë të martuar dhe janë burrë e gru. Për këtë arsye ka menduar për të mirën e të gjithë situatave të krijuara, ka vendosur që të mos ketë më asnjë gjurmë të tij, po edhe për të ndjerë më mirë. Jemi në fluksin e divorceve. Tani, supozohet edhe ajo periudha ku njerëzit njihen me partner të ri, një tjetër etj, po ndodhe kundërta. Flitet që një ndër çiftet ylala të lashtë të Hollywoodit, në sensin të lashtë me njëri tjetrin, po shumë të këndshëm, janë njohur gjërimet e një filmi nëse nuk gaboj, është Ashton Kutcher dhe Mila Kunis, edhe të bukur shumë, kanë dhe një portret familjar shumë simpatik, dori lajme që do divorcohen, na thëmë mos, u divorcua Fergie nga Josh Duhamel, një tjetër çift që kishte vite e vite me njëri tjetrin, tha mos një tjetër divorc që do ra lë pa ngrën në Hollywood, por burime shumë të afërta, se kush janë këto burime të afërta, ekzistojnë gjithmonë të spionë në pallatin e lagjes që tregojnë gjithçka për ne, po edhe për të famshëm. Kanë treguar që as nuk është në planet e tyre, janë në një periudhë shumë të mirë së bashku, shumë të dashuruar. Në gjithë piramidën e jetës së tyre në maj vazhdon të jetë familja dhe mbrojtja dhe krijimi i një familje të shëndetshme shumë. Për këtë dhe shumë arsye as nuk e kanë në plan divorcin. Dhe shiqyr se ndryshe nuk do shkonte mirë as te premtja dhe as fundjavë që po vjen, që mezi e presim se janë ditë me diell. Ne do cilim tani atë romancën e famshme që për pak konvertua në bad romance, dhe pse prezumohet që ishte një romancë që lindi në film dhe përfundoi në film, është Lady Gaga dhe Bradley Cooper. Po që pas kemi një artikull shumë interesant për ta lexuar, cituar dhe për cjell, ku flet për disa këshilla që tani ju duhet merrni laps dhe letër, apo thon ndryshe se e kemi kaluar këtë epokën e lapsit dhe të letrës dhe jemi në epokën e notes në një smartphone që mund të kemi dhe i shënojmë aty pa me 1 2 3. Janë disa këshilla që i kanë thënë sigurisht njerëz më të zgjuar se unë, e kanë studiuar, e kanë bërë anketa e pyetësor për të arritur në këtë pikë. Janë disa këshilla që duhet i ndjekim, janë këshilla komplet reale për të ndjerë më të lumtur dhe më të qetë. Dhe mua më duk bindës edhe interesant, shpresoj që të ketë një tin efekt të kju. E para, dhe shumë e rëndësishme, shmangni lajmet negative. Studime tregojnë se lajmet negative ndikojnë shumë keq në shëndetin tuaj mendor, kështu që sa ta vrisni mendjen për diçka negative, më mirë anashkalojeni dhe tregohuni inferior. Së dyti, thoni jo më shpesh. Nuk është nevoja njerëz për të qenë më korrekt, më të dashur dhe më të sjellshëm, themi po dhe në rast se ku nuk duam ta bëjmë diçka apo nuk na pëlqen. Është shumë e rëndësishme të bësh atë që thellë, ti ndjen edhe pëlqen, dhe këto janë gjërat më të suksesshme në botë. Përdorni rrjetet sociale në avantazhin tuaj. Jo për spionuar dhe komentuar negativisht tek njerëz që e kanë në terzi, por për të parë gjëra që ty të pëlqejnë. Për shembull, mua më shijon ai që më i Pinteresti. Dhe e përdor shumë se shoh, inspirohem, shoh si të sistemoj zyrën, studion, shtëpinë, sepse nuk jam nga këto që sistemoj shtëpinë etj etj, pse e keni kuptuar nga rrumuja që ekziston në studio, po të shoh si ka kjo. Përpiqemi të jeni sa më shumë aktiv, duke konkretisht duke u fokusuar tek aktiviteti që ju bëni, po një heci nga liçeni që në pasdite njerë është ekstrem i bukur, po një heci ku të gjithë në i park që mund të keni aty afër palatit, apo gjërat tla, apo të mblidhesh me miqë të bësh një loj volleyball, me bast, ku shumë paguan birat, e tjerë, tjerë, është interesante. Shpenzoni para në eksperienca dhe në aventura, jo në roba, goca, me goca të kam, dhe më rëndësishmja vendosni veten tuaj për para tjerëve dhe pastaj, kur ti plotësoni këto, e vetëmja këngë që do të dëgjoni nga mëngjesi në darkë do të jetë ajo e Pharrell Williams, Happy, që ne dëgjojmë tani. Hajde merrni pak me pasqyrën tani. Po shiheni në pasqyrë. Po e shihni veten kështu rastësisht apo po ju pëlqen shumë modeli vlog apo ku dëgjon çfarë? Ne duam të dim shumë, se jemi shumë kurioz si ekip dhe si staf dhe këtë kemi diskutuar,
se çfarë mendoni kur shihni veten në pasqyrë. Qoftë ky moment I rastësishëm, qoftë një moment që e ke ndarë mendin dhe e shohësh veten në pasqyrë dhe e sheh kështu gjithë ëndje. Kështu që çfarë thua kur sapo del para pasqyrës? Jemi shumë kurioz ta dijmë, edhe kështu pa filtra fare të lexojmë disa nga mendimet tuaja që janë drejt për së drejt në inlife.al në Instagram dhe në TV Albania gjithashtu në Instagram, se ne të gjithë rrim në Instagram dhe më shumë flejmë në Instagram se në shtëpinë tonë, kjo është shumë e sigurt. A dhe një gjë tjetër doja thoja, e kam lexuar shpeshherë që të përdorni telefonin para gjumit është shumë e dëmshme. Tani aty kishte një shpjegim shkencor, po nuk jam kaq e zgjuar dhe shkencëtarë sa tua them pik për pik si shkruhesh, po ishte ideja që janë ca rreza që lëshon telefoni, që ju bëjnë shumë keq etj etj. Aq më tepër nëse ngreni atë ndriçimin e telefonit, ishte ekstrem e dëmshëm. Kështu që përpiquni, nuk po them të lexoni ndonjë libër se mbase nuk keni qejf, po ku dëgjon me zor të flini, gjumë të flini, sepse realisht është shumë e dëmshëm para gjumit, sidomos me adoleshentët e ka. Që keni edhe provime tani, kështu që merrni me provimet. Kur shoh veten para pasqyrës, gjithmonë them duhet të humbas 3 kg më shumë. Këtë e thot Ingrida. Ingrida Shperuda gjithmonë të humbasim kilogram. Ylli thot, ah, sa e bukur jam. Ah, Ylli si unicorn, se tash është çum, thot sa e bukur. Erisa thot, po sa e mirë qen kemi, kështu I thot vetës. Ndërsa Hepa thot, sa me fat është burri. Merë dhe burin tira para pasqyrës dhe bëjet thot sa me fat që është. Ndërsa Irida thot, sa e shoh veten para pasqyrës të bobo, bo, kam nevoj të flej për sëri. Sot nuk qenë kam dhe aqyllë, thot Elvis Jenny. Edhe Fistrimi thot, më duket se kam hynë pasqyrë. Asha I shëmbëllimi që kemi mësuar në fizikën e klasës 6. Fabiona thot, bobo, sa perfekte që jam. Oh, mos një defekte hunda. E mi, mos e shika I shumë gjatë veten pasqyrë. Mjaftë thot, asho është një qikë sa të tuar sa perfekte që jam. Irinjela, që shpesherë komenton, thot, pasqyrë, muj pasqyrë, vërtet jam kaq stil, cool dhe yll, ua, e ka bërë dhe me rim. Rona thot, unë kur shoh veten para pasqyrës, thot, bo, unë jam kjo. Melina thot, ti yll, muj vajz, këtë I them vetes para pasqyrës. Gerali thot, mami dhe babi kishin mundësi të më ndihnin pak më yll. Teja thot, unë them, faleminderit sot, o më thënë, mirë njohje, dhe kjo është gjë e mirë. Po keni qenë ndonjëherë kurioz se ç'thot Bruno Mars dhe Lil Wayne për pasqyrën, jo tamam para pasqyrës, se çunat kanë bërë një këngë për pasqyrën. Ne sillim tani. E po me këngë më të bukur se kaq, kam përshtypjen se nuk e mbyllim dot fande. Ju vazhdoni të dëgjoni muzikë në pjesën e mbetur të ditës, do t'ju inspiroj në punë, po edhe mund t'ua heqë mendjen nga puna nëse nuk keni qenë në kulmin tuaj etj etj, po zis bësh diçka që t'jep energji të mirë. Kjo është shumë e rëndësishme, që kemi një mision në jetë që sa sidoqoftë ajo, që nuk I jepet askujt garant dhe me firmë dhe me vul, përpiqemi që rolin ton ta kryejmë mirë dhe misionin ta kryejmë mirë duke shpërndarë dashuri, gjëra të mira, duke bërë gjërat që duam etj etj. Është shumë e rëndësishme të qeshësh nga mëngjesi deri në darkë. Është realisht shumë e rëndësishme, kështu që provojeni dhe testojeni veten në këtë pikë. Po edhe targetoheni me fande apo me ne në rrjetet sociale është këndshëm. Po edhe të marrësh dhurata nga ju thapësh akoma më shumë mrekullik. Kështu që për të gjithë të rinj, për ta përjetuar këtë periudhë që mbetet gjithmonë e paharrueshme në maksimum, pa limite, duke guxuar, ekziston një vend që është përrallë sipas mendimit tim dhe nëse keni lexuar, dëgjuar për Wonderlandin, ai quhet Youth App këtu në Shqipëri. Është një aplikacion vetëm për të rinj nga Vodafone Albania, që mjafton ta shkarkosh nga App Store dhe e bën në mënyrë imediate pjesë të smartphone-it tënd, ku mund bësh shumë gjëra aty brenda e sfidosh pafund çdo sekondë që ti bën një shëtitje në Youth App. Një ndër to për shkakun mund të jetë Giga Cube. Çka do të thotë? Ti futesh në Youth App dhe duke ndjek ato hapat krijon paketën tënde me minuta dhe mesazhe sa don ti. Dhe duke krijuar paketën që ti ke dashur ndërruar dhe mendon që të rri perfekt për një muaj, mund të fitosh deri në 10 GB bonus. Kështu që gjërat e bukura vijnë nga Vodafone Albania dhe ndodhin vetëm për Vodafone Lover. Bu pjesë e komunitetit më cool që ekziston edhe përjetoj rinin si diçka unike ashtu siç në të vërtetë ajo duhet të jetë. Mos harroni që në pjesën e mbetur të ditës ne dhe ju mos ndihmë mungesën e njëri tjetrit, qëndrojmë së bashku në rrjetet sociale, si në Facebook, në Instagram, në Twitter, edhe në kanalin tonë në YouTube apo në websajtin intv.al, ndërkohë një follow në ndan në inlife.al në Instagram për të qenë bashkë, këndshëm, lezetshëm, për të argëtuar e tjere tjere, se edhe kjo është rëndësishme shumë. Produksioni I fundi që sjellim dhe mbyllim për sot është Lord, është ajo vajza
që me ato kaçurilat interesante, me ato muzikën interesante, pa treguar diçka më shumë se sa një plan vus në çdo këngë të saj, bëri që e gjithë bota të fliste për Lord, që është super talent, këtë e dim. Me tim në mbyllim fande për ditën e sotme, ndërkohë takohemi nesër në 15:00. Ju mos harroni të duroni shumë dashuri.